Duart e prangosura s'ja olën kokën. Bile Valon Aliu duket goxha i relaksuar veç një dit pasi kreu një akt mizor. Vrasësi i Erona Soklit ul në karigën e të akuzuarit të shtunën, pasi i mori jetën ish bashkëshortës 21 vjeçare e i plagosi vëllan 6 vjet më të ri. 36 vjeçari përmes avokatit para trupi gjykues u mundua të arsyetoj veprimin që bëri. Një natë më parë, para se të ndodhë në gjore, në grupin ka kërkuar që ta shtoj njëri për mes telefon, ndjerja nuk ja ka mësuar, e ka fyër, e ka njeruar dhe ka postuar me fjallë të ndryshme. Të nesër më ndoras ja mori djalin viktimës, por nuk ja soli mëna që pësë. Atë e dërgoj në shtëpi, teksa vet u kthye ti i qëroj hesapet. Po një arë e alë të nëzire, pa e që ka të ullë në slati më njërë, ka të dore të fërnjë të qi, a e njësë i të matjorë, njësë të më të ndonë një akë, dhe në qo. Me vlojën e vetë, vlojë vetë fashik të argoj, po të ma gjitë për krojë të në të gjashtë, pa dhe qëto, pa e prekti të dhe vlojë vetë fashik, s'kam punë dhe ti. E njësë e rejtë, shkëm të matjorë, Ky bile tha se pasi e kriu veprën tentoi ta vreste edhe veten, por si kishin mbetur plumba. Po tani ku ndodhi, jam bovëti që mos kish pas. Plumba ta u ku mi të shpjeta. Ti ke detuar nga vetja? Po. Çifti u tha se kishin konflikte të vazhdueshme pas bashkëtesës prej një viti e gjysmë. Nga shkutja e varësisë, martë sot. Po. Në drutë rinë ka sendi kanoso disa herë nga babaj dhe Gjykata të shtunën caktoi masën e paraburgimit prej një muaji për babain e 4 fëmijëve, tre nga të cilët i kishte nga një martese më hershme. Ndërkohë familja e tij poruhet nga policia.